Një aksident në komunikacion në prizren ishte mjaft i rënd me 5 të lënduar. 4 prej tyre pas të tretmanit mjekësor janë liruar për në shtëpi, ndërsa njëri prej tyre është dërguar në spitalin rajonal të prizrenit për trajtim të vazhdueshëm e mjekësor. Policia njofton se aksidenti ka ndodhur në mes të dy veturave civile, ku në këtë rast ka pasur 5 të lënduar, të cilët ishin të lënduar e lehtë. Policia rajonale këtë informacion ende nuk e kishte të konfirmuar, por informacioni ishte në kuadër të policisë së Republikës së Kosovës.